Kurani është libri i Zotit, të cilin nuk duhet ta lexojmë dosido. Në shumë vende në Kur'anin famëmadh, Allahu i madhruar kërkon prej nesh që leximin ta bëjmë me meditim dhe përsiatje. Efela yatadabbarun al-Quran walau kana min 'indi ghayri Allah la wajadu fihi ikhtilafan kathira. A nuk përsiatin rreth Kur'anit, sepse po të mos ishte prej Zotit, në të do të gjenin kundërthënie të shumta. Po kështu në një ajet tjetër kuranor, Allahu i madhruar thotë: Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ky Kur'an që ne ta shpallëm ty Muhammed është i bekuar, që t'i meditosh ajetet e tij dhe që mendarët të marrin mësim prej tij. Pra, qëllimi kryesor, pse Zoti i madhruar na urdhëron neve që ne ta meditojmë Kur'anin, të përsiatim rreth domethënieve të tij, është që nëpërmjet kësaj ne të arrijmë në përfundimin se Kur'ani pa asnjë diskutim është libër prej Zotit, është libër i shenjtë, është libër në të cilin nuk ka kundërthënie dhe e dyta që ne nëpërmjet mësimeve të tij ta ndreqim jetën tonë, ta rregullojmë jetën tonë. Pra, Kur'anin duhet ta lexojmë me meditim. Ndonëse ne jemi në Ramazan dhe dijetarët muslimanë kanë preferuar që në rastet kur ne jemi në vende të bekuara, si për shembull në Mekë, dhe në kohë të çmuara, si për shembull në Ramazan, lejohet që besimtarët ta lexojnë më shpejt dhe më shumë Kur'anin. Megjithatë, ajo që do të doja ta përcjell si këshillë është që nxitimi të mos bëhet në atë formë që të mos ndalemi fare tek tek kuptimet e Kur'anit. Për arsye se mos ndalja tek këto kuptime dhe leximi formalisht i Kur'anit nuk është tipar që lëvdohet shumë. Në një prej thënieve të tij, profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, ka thënë se yakhruju aqwamun yashrabuna al-Qur'ana Ke shurbihimul leben. Do të vijnë disa njerëz të cilët do ta lexojnë rrjedhshëm Kur'anin, mu ashtu siç qumështi rrjedh në gjuhët e tyre. Kjo rrjedhshmëri nuk është në kontekst pozitiv, por është në kontekst negativ. Pra njerëz që e lexojnë shpejt atë dhe edhe pse e lexojnë mirë, pra i, i, i artikulojnë dhe i nxjerrin germat ashtu siç duhet të shqiptuar, Megjithatë nuk lëvdohet kjo punë e tyre për faktin se nuk janë ndalur tek meditimet e, e kuptimeve kuranore. Pra, ta lexojmë Kur'anin, të ndalemi tek domethëniet e tij, të ndalemi tek kuptimet e tij, në mënyrë që ta ndërtojmë veten tonë, ta ndërtojmë jetën tonë. Për arsye se Ajeti që ne e lexuam në fillim, Efela jetedebberune el-Kur'an, a nuk meditojnë rreth Kur'anit, është një qortim të cilin Zoti ua ka bërë siç kanë thënë dijetarët mynafikëve. Pra, ne duam ta lexojmë Kur'anin, të udhëzohemi me Kur'anin dhe nuk duam të përngjasojmë me askë. Për ne Kur'ani është libri i Zotit, të cilin e lexojmë për adhurim, me të cilin e rregullojmë, e ndreqim, e ndërtojmë veten tonë, prandaj edhe pse jemi në kohë të bekuara, le ta lexojmë shumë Kur'anin, por gjithsesi ta lexojmë edhe me meditim. Zoti ju shpërbleftë.